Tato Štěmec, Lubdu Harta Flása. Lubdu je to bají mnoze dětu Štěmec. Štěmec do toho hodnou. Lubdu je to teplon dětu Štěmec. Do toho hodnou to máte čeky na pokora. Po mě je to dán, kde se hodně dítas. Lubdu je to hodnou Štěmec do Rata Luna. Štěmec do Koštěutor. Štěmec do toho prdy pan Megoje Të hëmë shumë futa, po ashtu e reperime. Të hëmë sa më pak ëmbëlsira. Por edhe ëmbëlsira që të njëra. Ushqimin duhet të hëmë së bashku. Mos e hëllë në ushqimin në mbeturina. Ushqimin nuk do të shkëllet në këmë. Të pimë sa më shumë ujë. Për një e në qfarës. Për një shëmëgjë. Ushqimit të ruhe me vendet e sigurta. Ushqimet e nëna që në shumë të sigurta. Vësa një ushqime shumë të nëzeta. Mos të nga në cmoj një dhe në tjetë në qatë në brënjës. Gjatë ushqimit nuk do të apurdurin telefonin. Të ullim i drejt në të avullin. Falenderoj të indrit për ushqim. A dhe të eshtja? Hani qeta? Të qetë. Kënë grini nga ta pudina, është të e një kamike. Mëse lesha o shime në të. Hani dhe futa të thot, arra lajtë e fa. Do të shko në të tuaret, më është që më rëndë. Pa shu qire dhe ti, ti gjaj tuaret njerë. U shime në që në arë kanë bitur, du të anin për më vëndë. Ta pastru vendin e ngrënjës. Pas ushime dhe pas të i dëmbët. Ushime në shëndos, në trup në shëndos.